Tre shtetas në Pranga sekuestruan drogë, armë dhe municion luftarak, ndërkohë që kryetari i fshatit është proceduar për ndjekje penale. Ky është bilanci i operacionit të policisë së Pukës, të koduar Arat, me objekt për ndalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve. Në njoftimin e dhënë nga drejtoria e policisë së Qarkut të Shkodrës, për këtë operacion shkruhet: nga strukturat e komisariatit të policisë Pukë në vijim të punës për parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e narkotikëve. Në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative, janë arrestuar në flagrancë për veprat penale, kultivimi i bimve narkotike e kryer në bashkëpunim dhe mbajtja paleje e armëve dhe i municionit, shtetasit FL 28 vjeç, banues në Fusharrëz, AM 28 vjeç dhe EM 37 vjeç, banues në Laç, si dhe është proceduar penalisht shtetasi MM 61 vjeç, banues në fshatin Arat Fusharrëz, për veprën penale shpërdorimi i detyrës. Arrestimi i këtyre shtetasve është bërë pasi gjatë kontrollit të territorit të ushtruar në fshatin Arat dhe Mira, Fusharrëz, në një zonë të opozuar, policia ka gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 13 kg lëndë narkotike, disa bimë të kultivuara, një armë zjarri automatike dhe municion luftarak. Gjatë kontrollit policia ka kapur në flagrancë në vendin ku gjet lënda narkotike tre shtetasit e lartë përmendur. Materialet ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Pukë për veprime të mëtejshme.